Taulant, kur s'është e diktu ti je më i madhi, po përpiqe përmirësoj cik ligjërimin se nuk i afrohesh as Elizës. Ne vërtet kemi ligj, po s'kemi integrim. Bota s'ka ligj, po ka integrim. Ligje kemi pas ne, edhe për atë grua ne kemi ligjin për atë në Shkodër, po sot është mburg nga paafësia e policisë në radhë parë, edhe paafësia e drejtësisë në radhë dytë. Ligj kemi edhe për komisionet hetimore, kemi edhe në kushtetut, po nuk krijohen, sepse s'lë edi, po ta krijosh ta shkul veshin, sepse si e i pavarur ti si parlament. Ligj ka pasur edhe për integrimin, së shky ligjiri, po kemi 10 vjetë që s'kemi bëri hapë për para. Ligj ka edhe për hajdutët që të mos marim fonde buxhetore, por edhe kur ikin në arrati, prap ti vazhdoni i paguan.